Përshëndetje miq, mirëserdhët në Box Pop. Tema për sot është buk me vete apo në restorant. Si është më mirë të ushqemi kur ikim në plazh? Le të ndjekim përgjigjet e qytetarëve. Buk me vete apo restorant, si është më mirë të ushqemi në plazh? Buk me vete. Buk me vete. Buk me vete. Buk me vete, bëhet që ke shtëpia ta skuqi mami me çat jetë. Më mirë buk me vete se s'kena lek për restorant. S'mas buxhetit më daje. Me vete, me vete. Buk me vete. Si dale. Buk me vete. Buk me vete. Buk me vete. Po, mo, ka unë gjatë të vej, kemi morë buk me vete. Tashin që kemë restorant, mi ka restorantit buk dhe kujto. A morën në po morë. Buk me vete. Buk me vete. Buk me vete. Shkojmë restorant. Po, për plazh shkojmë për qef, pa tjetër që duhet në restorant. Neve nuk jemi nga këte, jemi nga fshatat e Korçës, do mbaroj punë dhe do ikim. Nuk jemi për plazh. Hajtë më të lomërë. Po, shumica e shqiptarëve marrin buk me vete, se nuk e kanë atë mundësi. A, ba, ba, kjo nuk është lajmë. Se? Ja. Shpije. Po, shpije, buk shpije. Buk me vete. Restorant. Buk me vete. Buk me vete. Si të ndihesh më mirë. Ose buk me vete, ose dhe restorant. Buk me vete më burë. Që dhëtë marim, që dhëtë marim më... Buk e djafë, do mate, që të kena në i gjonë, e marim me vete. Që të të në hajtë? Vegetarian. Së më vjen për omin. Djafë, gjithë. Me vete ka qenë e mirë, se e në rakinë e meshi me vete. Që rakia, rakia po 4.000 kilja. E në bukën, buke krype gjizë, do mate. Brek, brek. Do mate djafë. Tjetër. Uj. Tjetër, kastravec, shalqi. Me dhe ispert. Me vejës, me salam, me qërë. Qa të marrë me vetën e? Ti, me bukur, me vajulliri, me djavë, me domate, kastravec. Tjetër. Po pa të recopish, po të marrë se recopish. Tjetër. Shalqit të marrë? Po pa tjetër pjepër, shalqit, frutat, janë që, baza. Do marrim domate, djathë, do një pjekë shu freskuse, për shumë, ose do një krasavec, ose do shalqit, ose do një gjysëm pule, po patë, na. Gjusë në pulle? Jo gjusë në pulle, po një kofsh. Ta maj? Êshtë? Shumë e mërë? Qa do maj? Qa ka orë? Ja, do maj. Kastravec, shalqi? Shalqi, po. Pjepër. Gjera cata, një sigurisht. Ja, do maj, ta maj. Kastraveca. Nuk e di. Më homemade pizza, pizza të bërë në shpi. Nuk e di. Qa ti e? Qa të varë nga personi, qa të ke qatë? Qa tham do maj, ja. Po, normal. Ato nuk... Pizza ekstra. Buke domate e djathe shalqin me vete. Po për të pica do mërëse? Ujtë ftofët. Bënë mirë, se shbënë mirë, se e bënë vetë, pa janë kushtet, po të mirë në restorante dhe ke gati. Pra hatë fare, këftën kesh paret. Më buke? Domate e djathe, kastravec. Të dykur, domate, djathe bardë, buke të patë. Po shalqin? Që jo më shumë, edhe ato, me djathe bardë. Buke për shpije në krypën me kakra. Me kakra me shim krypën. Se me kokra. Po s'kishe kryp. S'kishe krype? Po plash ke qenë të shkopur. Në plash, po më po. Kryp sa dush. Ajde me bëshim, po me zishe e thashim e dilte krypa. Me zishe e thashim që meshim ka qikat e leshim për jashta e nuk u thajte. E dilte krypa. Shumë falim. E, kameramani mime, hajt mu. Ja, pra miq, këto ishin dhe përgjigjet e qytetarëve për sot. Mos harroni na ndiqni në rrjetet tona sociale dhe në ABC News.al. Faleminderit.